situate papranushme. Kjo është kush e provoi? Të mendo. Të merra. Hapta ka qenë. Çysh? U përdorëdhun nga. Zoti Dehori, për ju një koment shumë të shkurt. Ne besnik në dhuf sot më arrestua me atë nonat. Ça ndodhi për sot në kuvend ashtu? Patkësisht nuk shëndova aty, kjo është hëngër bukë te theva. A po po mjet? Jo, hiç si po. Nëse ju jeni po mangë. E kena po na më mirë, po e ka sulmu mas pori. E mirëgjim mir, gjështoku, me oj, beslimi ka gjujt me oj. Unë po tham që si kom po. Apo që shë komentar? Në e rastimit deputetve në këtë rast? Po në? Në e rastimit deputetve të e motë ja. Parasysh që ata nuk e kanë, ja. Legitimitetin që e kanë? Zëtë Kërnica, që shë vëllësën situatë në këve? Situatë e papranushme. Kjo është... Kushë po vojës? Faje ti përcakton organet përgjegjës e trendit. Qofim që ka ndohë realisht edhe A që jam ndohë, faks është në regullë. Mi jemi po që si do është qëtëtarë të Kosovës. Jo, për apsu me që shtjeva. Edhe ty që është, të mendoj, ka përgjigjën e veqës, është farë në regullë. Pëndi. Zote Krasnici, e që ndohë dhe i brejnë kovencët, ashtu? Të merra? Dehori. Apte, ka qenë, qysh? U përdërdhun në nga. Zote Dehori, për ju, një komend shumë shkurt. Pra apot, Ministre Krasnici tha të merë. Deputetet dhe zëndosis Eman Ramoni, Visa Kornica, e thanë që nuk është ajo pamja duhur që ka ndosë në kodan. Para pak minutave, e pamja dhe Granit Krasnicin, ushtorin e ushtrisë njëmëtarët Kosovës dhe Avni Dehorin, Bobi Nasrit Dehorit. I pëtëm se që shë vlerësojnë situatën që ka ndosë në kodan, nuk kanë asë një koment lidhë me situatën. Nëjna të vazhdu me qëndru këtu në kodan, Fortat e policisë që në ende, edhe të ashojmë deputet tjerë, si duke seanca ka përfundu për sëtë, nuk ka kushte për më majtë seanca, të ashojmë sëtë edhe që përna thojnë deputet tjerë. Jena në pritje, përshojmë edhe qëtë dy qytetarë. A këni po që ka ndohë sëtë kuven? Ku? Edhe? Qa? A është marë më rejqa shtë shqiptarë në zvete? Po që nuk është marë, po e... Kush i ka fojët? Fojët i ka atë bin kurti i besnik bislimi, besnik i në dhu sët mi arrestuhe, mi aqit të nanonat. Pse, pëdu? A? Po që se? Po mërgim një shtokëve që i porë i gjujti moj. Po, a e stërpiki, veç e stërpiki, a këpi gjumë me shisha? Që që vëndësën që Mimoza në jetë të folë me Slavko Simicin për veteran? Po, që ki... Jënë hi me loj, më najvo loj neve që shtu. Që shtu loj me shkije. Me të atratu shtetin. Me të atratu shtetin, me loj dojnë me daltësh. Edhe cilë o zidja si pasysh? Zidja o shta me shku të shpia. Kur shta? Peja Albinit e tonë. Edhe... Edhe opozita? Jo, edhe opozita me dojnë zidje, krejt. Edhe Peja Albinit, Albinin, Vios Asmonin, Gjavkën Jusër, Donika Gërvollën, Gjelal Sfesën, duhet me rosë në burg. Për tradhti komtore, për tradhti komtore. Po normal, normal. Çfarë tradhti e bre? Çu çfarë? Ku po rën ti bre? Ku po rën? Në Kosovë. A ju, jo sku kem Kosovë. Jo sku ke valla. Radoçiti, çka u thaj? Radoçiti, një kriminal. Një më i kërkuar. Është super kriminal, ta pimbroj në po bashkëpunoj. Ramushi nuk u kon kërkim më kur ka ndaj Ramu. A je sigurt 100%? Mazi e ko aftakuzën. Po. Si është kriminal, akuzohet për vrosjen e Olivera nga në vitit që Albin Kurti e shpalli hero Oliverit edhe tash me nejt me ta e me morë kësila pe tina qysh me punu që me punu A ty po dhetaj 5 her ke full për 34 minuta 5 her ke full me Radoçiti A tu që a i ka thonë Radoçiti Mimozës e Mimoza Radoçiti Vesh nështë nuk i ka thonë hadeshkoj masë qishë në një kohë